Kosova nuk ka nevojë edhe për një spital plus. Po. Po ka nevojë për zgjidhje, për shërbime të cilat nuk bëhen në Kosovë. Qytetarët e Kosovës kanë nevojë për shërbime të cilat nuk mundi marrin këtu. Para mendojeni një qytetar i Kosovës secili ka shku kudo qoftë jashtë Kosovës. Po flas për shkakun konkretisht nëse shkon në Turqi, për më marrni një shërbim në Turqi. Udhëtimi, akomodimi atje, gjua huaj, edhe po ju garantoj që nuk garantoj që shpenzimet janë enorme, edhe po ju garantoj që nuk marrin shërbim më të mirë se sa që mund t'i ofrojnë këta profesionistat e cilët i përmenda. Te këta, deshta të shtoj, që gjatë bisedës me ta, përveç informatave që i kom marrë, për punën që i kryin, për punën profesionale të unë që i kryin, e kom pa një dëshirë që i përgëzoj gjithë ata, që e kom pa një dëshirë shumë të malë të unë që të këthejnë të kontribojnë në Kosovë, jo të vinë për përfitime ekonomike. Normal, pjesa ekonomike nështë është pjesë e punës, se ndryshë nuk kanë mundësi edhe me realizu punën e vetë, mirë po esenca, ose baza pse ata tentojnë të këthejnë në Kosovë, është me kontribu në vendin e vetë. Kanë shku jashtë, kanë kry specializime jashtë, kanë punu me vite tona jashtë, edhe kanë përmbush vetë vetën me ato. E tash ju kamet me kontribu këtu në vendin tonë.